Kam qenë nuse Odeta, nuk flisnim dot neve. Jeton 10 vjet aty, edhe kur vjen puna, të merr të nxjerr jashtë. Ajo është, më fal për shprehjen, si shtrigë e borbardës. Kam qarë aq shumë sa më ka rënë të fikt. Lotët tim kanë 8 vjet nuk kanë rreshtur këtu. Përshëndetje miq dhe mirë se erdhët në këtë video. Keni hyrë në kanalin tim zyrtar në YouTube, Odeta Dume Mandro. Për të qenë pjesë e live-eve të mia, mund të klikoni dhe të abononi poshtë tek fotoja ime. Ditën e sotme do të shkojmë me këtë live në Shtetet Bashkuara të Amerikës, do të jemi në Michigan, do të hap dritaren për një 54 vjeçare me emrin Entela, e cila ka 9 vite që është larguar nga Shqipëria dhe është vendosur në Amerikë, por kokën e ka pas në Korçë, në vendlindjen e saj, sepse ka një plagë të madhe, një problem që ende nuk po i gjen dot zgjidhje. Por çfarë ka ndodhur me Entelën, do të jetë kjo 54 vjeçare që ditën e sotme do e denoncoj këtë problem, kështu që hap dritaren dhe e përshëndes. Entela, përshëndetje nga Tirana. Përshëndetje, përshëndetje Odeta, të falenderoj shumë për njeriun dhe gazetaren që je dhe për emisionin që ke krijuar. Faleminderit. Të falenderoj që më bëre pjesë. Të falenderoj dhe unë që të kam në këtë live dhe jemi live nga Michigani. Po, nga Michigani. Sa vite ke që je larguar nga Shqipëria dhe jeton në Amerikë? Unë kam hipur në vitin e 9, në shtator lam 8 vjet. O, besoj që ju nga Korça fitoni lotarinë amerikane dhe me lotari ke shkuar? Jo, Odeta, jo, më ka marrë vajza. A, vajza ka shkuar me lotari? Martuar, po, u martua. Dhe ajo të ka trequr? Ajo më troqi, pasaj pas 3 vitëve, si që mori pasaportën. Besoj që jeni sistemuar aty? Po, jemi sistemuar. Por... Po me plagë shumë të mëdhaja. Unë kam probleme me shpinë, në fakt. Në Korçë, në Shqipëri? Në Korçë. Unë jam martuar shumë e vogël, Odeta, në 88-ën, 16 vjeç. Në 89-ën kam lindur vajzën e vogël, të madhe. Në 91-shin kam lindur vajzën e dytë dhe në 94-ën kam lindur djalin. Djali sot është 31 vjet. Je nëna e 3 fëmijëve. Jam nëna e 3 fëmijëve. Të 3 fëmijët i kam të martuar, Odeta. Dhe më vjen mirë, je bërë nënë e lumtur, je Jam bërë gjyshe 5 herë, vajzë e madhe nuk më ka fëmijë. Pastaj vajzë e dytë më ka 3, djali më ka 2 në Shqipëri. Entela, sa vjeç je? Unë jam 54, bëj tashin në shkurt. Kaq e re dhe je bërë gjyshe 5 herë. Kaq e re. Jam bërë gjyshe 5 herë. Përpara se të më Shumë e lodhur. Shumë e lodhur nga jeta, Odeta, dhe akoma nuk jam lodhur tër këto vite që rrita 3 fëmijë, se sa jam lodhur këto 8 vjet këtu në Amerikë. Amerika është e vështirë. Më shumë për shtëpinë e kam lodhjen, se kam punuar me 2 punë këtu, edhe sot nuk kam asgjë. Por asgjë, se edhe këtu s'kam. Dhe këtu vërtet e kam bler shtëpinë, e kam po e paguaj, e kam bërë për 30 vjet, është viti i dytë që po jetoj këtu, se ande shqiptarët e dinë se je në Amerikë, edhe kush e di sa leka ke, po kam punuar 2 punë që kam mbajtur avokatët në Shqipëri. Në 91-shin kam lindur çupën, në 92-shin unë kam bërë filluar shtëpinë. Dhe në 93-shin kam hyrë në shtëpi të reja. Në çfarë lagje të Shtëpinë që Korçës? Në lagjen, në lagja 8. Dhe quhet Radanec, është mu në qendër, në pazar i ri që është tani. Mu në qendra tregtare, Odeta. Pra, pasi ti u martove, u bëre nën, ndërtove shtëpinë me burrin. Ndërtova, kam ndenjur 5-6 vjet në Vjera, në një dhomë. Po. Po shtëpit i kemi kështu që dua ta nis nga se ka erdhur kjo rrëmujë. Në shtëpinë e Vjerës ishim 2 familje. Ishte Vjeri dhe vllai i Vjerit. Shtëpit i kishim në formë leje. Ata kishin më vete, po të ngjitur në një mur me Vjerën. Kishit një obor. Vetëm një mur i ndan, me një obor. Dhe ajo pronë është pronë e pandarë. Do më kuptosh. Pra mes Vjerit dhe vllait të tij. Dhe vllait të tij. Por çfarë ndodhi? Ju ndërtuat shtëpinë tuaj me burrin tënd, ku e ndërtove? Po. Ja do ta them unë. Ë kam ndenjur 5-6 vjet në vjera dhe prapa shpive të vjerrës time, që s'kisha asnjë lidhje me vjerrin, me pronën e vjerrit, edhe me xhaxhan e burrit. Atë shpi e ngriti vjerra në fakt, do ta bëj tha guzhinën na tha neve. Kisha një vjerrë të nderuar të respektuar. Kisha një vjerrë nuk di kalova 30 e ca vjet se kam 8 vjet këte. Kalova shumë mirë Odeta. Dhe prap për mua janë të nderuar të respektuar atje ku kanë rënë. A, janë larguar nga probleme. Nuk kam probleme me ata. Asnjëherë s'kam pasur. Vetëm këtë nuk ja fal unë vjerrës, sepse çdo kartë që nxirrnim nëpër hipoteka, e zë shembull, ose nëpër doktora, ose në një zyrë, në një çfarëdo që të bënim. Neve nuk vinim ne të rinjtë, na i bënte vjerra çdo gjë, na ndihmonte, jo se s'deshte. E kuptoj. Se nuk ishte e kaq e ashtu që mos e linte nusen apo jo. Na i bënte vetë, na jepnin ndihmë vjerra vjerri. Ne ishim në punë, kisha tre fëmijë të vegjël. Edhe nëpër zyra gjithmonë ata rrinin. E qartë. Ashtu. Tashi, do ta bëj guzhinë, theshte vjerra. Do ta bëj guzhinë, po mirë. Pastaj i thotë vllait të saj, i thotë, sikur t'ja bëj një shpi Fredit. Po bëja, i tha ai, Fredi është burri tim, se unë isha nuse e madhe në atë shpi. Këta janë tre vëllezër pa motër. E kuptoj. Burri tim, ashtu. Bëja, i thotë, edhe, më thotë mua Entela, t'ja u bëj, t'ja u bëj mami shpi andeja, po mirë me mami thesha unë, po si do rrimë neve pa karta, pa dokumenta. Mos ki merak, ku të rri unë do rrish dhe ti. Pra, Tashi Odeta e mendoj, ku të rri unë të vete të rri atje ku është vjerra time? Por pse ajo shtëpi u ndërtua dhe nuk pati letra dokumenta, një certifikat? Asnjëherë, Odeta, asnjëherë. U hap firma pilot, jo se s'kemi rendur, a? U hap firma pilot në Korçë. Po? Nga gazermat. Vetëm po ta kesh dëgjuar. Po. Në, nga rruga e Kolonjës. U hap një zyrë atje, kishin vënë dhe uh, fletët nëpër dyer, që të regjistronim emrin. E regjistruam emrin dhe kishin dalë emrat. Këta më thonë mua që uh, e ke uh, shpinë me pronar. Janë shumë pronarë. Ajo shtëpi që u ndërtua enkas për ty dhe për burrin, nga vjerra. Për mua dhe për burrin. Ju pasi u Pa futur në pronën e vjerrit apo të xhaxhait të vjerrit. Por tokë e kujt ishte ajo që të burrit, të xhaxhait të burrit, më fal. Ajo tokë Ajo Odeta se sot po dalin të tëra. Ne me tërë këto vite e dinim se uh, ishin 40 pjesëtarë në atë dhe me mbiemër Konomi e dinim neve. Ajo sot ka dalë rrugë shtetërore, pronë shtetërore, rrugë. Rrugë, ajo ishte rrugë. Tokë e shtetit. Pra, ju e keni ndërtuar shtetit në tokën e shtetit. Çfarë viti u bë skica dhe një herë ma trego të lutem xhaxhaj të Po unë nuk e mbaj mend mirë se ka shumë vite, po para nga 2008-a, 2007-a kështu. Pra, në 2007-ën, xhaxhai Do me thënë para 2012-ës. E qartë, xhaxhai i burrit bëri skicën e shtëpisë. Bëri një skicë të shtëpisë. Po. Edhe tha Entela tha do ta fut në skicë edhe këtë shtëpinë tuaj tha. Edhe pastaj kur të marrim tapin neve tha ta heqim pjesën tënde. Pra, Okej, okay, thash unë. Ai bëri një skicë dhe iu drejtua institucioneve për të marrë certifikatën me gjithë certifikatën. Me gjithë po. pronën tënde, të dilte në një gjithë pronën time. Po. Po. Mirë i thash unë, unë s'flisnja dot se kisha vjerin vjerën përpara. Kam qenë nuse re Odeta, nuk flisnim dot neve. E qartë. Tashi janë gjërat më ndryshe, nuk të pyesin të rejat. Edhe uh, kur martova pa bërë dasmën e çupës të dytë, pa ikur vajza në Amerikë edhe më thotë mua ky uh, po uh, ai pati ca probleme se këta ikën në Greqi. Dhe këta kanë ndenjur vetëm 10 vjet në atë shtëpi. Dhe në shtëpinë e xhaxhait të burrit unë jam bërë dado. Ja u lanja, ja u shplanja gjithmonë para se të vinin nga Greqia, Odeta. E kuptoj. Gjithmonë. I ke ndihmuar. Edhe kur vinin e gjenin shpinë dritë. Ngrihesha që më 5, vinte xhaxhai i burrit, me gjithë dhëndurë, me gjithë çupat, edhe unë isha ngrihesha që më 5, u bënja mëngjezin se vinte autobusi shpejt nga Athina. Edhe sot mua më morën shpinë e nderuar. Pse shpi... Ja këtë më kanë bërë. Shpinë ta ka marrë Ma xhaxhai kanë i marrë burrit? shpinë. Ma ka marrë xhaxhai i burrit. Po. Po çfarë Ka bërë një, ka bërë një, nuk e di çfarë ka bërë Odeta, nuk po ja gjej dot anën. Po çfarë ndodhi? Nëse. Entela, ai Jam edhe larg. ai bëri një skicë në atë kohë dhe ma trego çfarë ndodhi. Bëri një skicë. Pastaj, pas ca viteve më vjen edhe më thotë, ë, Entela, ë, si do vesh, do ta marrësh tapinë? Ski, atë certifikatën, po do paguash. Unë atë kohë isha në, në studimet e çupave. Edhe isha se me rrobaqepësi kam qenë. Burri punonte me një nga këto Piaggio, triciklat me tre rrota, 10.000 leka sillte në shtëpi. Më ndihmonte nëna time që i kam studiuar ato çupat, se më vinte keq të linja pa shkollë. Bravo. Edhe Fredi s'para ka dashur në fillim të bëj shkollë e kështu xhelozit e burrave, se çupat i kam të madhen e kam çik si të pamshme. Edhe s'deshte të ma linte çupën në shkollë. Po jo, nuk është ashtu, ja si erdhi jeta sot. Bravo, bravo që ke Edhe ja u thon, këmbgulur. po, ja u thon gjithmonë vajzat. Ja thon, e o babi deshet na linje pa shkollë, po ë, Fal mos nënës. ishte nëna Goni për t'i emën, për gjyshen e babait. Mos ishte nëna Gonin edhe sot pa shkollë do ishin çupat analfabete. Jo, Bravo, Odeta, më vjen mirë jo, që i nuk ke është shkolluar mirë. vajzat. Nese, nese. Edhe unë nuk isha, i thash, o Xhaxhiladi, po tash i e gjetët në këtë kohë? Unë nuk kam, i thash. Megjithatë i thash unë, juve merreni certifikatën tuaj dhe shpinë time lereni më një anë. Unë kur të kem do ta nxjerr. Okej, tha iku. Po, Po ky nuk kishte fuqi mbi gruan, se arriti u sëmur në Greqi. po pse? Ajo Odeta, atë duhet ta kishin lidhur çupat, ta shpinin atje në burg për atë që i bëri babait të tyre. Pse ça i bërë? Se ai e ka thënë me gojën e tij vetë. Jo unë ta shpie sot në burg atë. Ta shpien çupat që ka. Se ky e ka gruan e dytë këtë. Gruaja e parë është këtu në Amerikë me gjithë çupën. Edhe atë e ka nxjerrë patron ajo. More vesh ti, edhe me një komshie tjetër aty ja ka marrë pronën, ajo ka bërë lemsh Odeta. Lemsh, jemi dy veta që kemi hapur gjyqe me atë edhe nuk po ja dalim dot. Por ajo si ta mori pronën, sepse ti nuk ishe Ja para si e mori pronën, e mori pronën, e futi shtëpinë time, e futi në skicë, në certifikatën e saj. Dhe unë nuk dinja. Nuk e dinja unë kur kam erdhur këtu e kam marrë vesh Odeta, që shtëpia time do shiteshe, prona. Pra e Dhe kur përveç se ta mori, e kishe nxjerrë dhe në shitje shtëpinë tënde. E nxori në shitje shtëpinë, ajo e ka shitur shtëpinë Odeta. Ua! Shtëpinë e ka shitur, kanë erdhur dy veta nga Tirana. Edhe e kërkonin, takojnë se këtu është pjesëtare dhe e motre vjerit. Se nga babai marrin tre fëmijët, se ai Qartë. nuk la testament. E qartë. Marrin tre fëmijët, okej, ta gëzojnë. Ç'lidhje ka shtëpia time në pronën e tyre? Allua thot gjithmonë që s'kemi punë edhe me pjesën tënde, Entela. Unë kam pronë pjesën e babait, 74 metro. Moj Pepi, se shpresa e ka emrin, por ne jo i themi Pepi. Moj Pepi, po ku e gjete ti këto 74 metro? Ose ti mund t'i kesh 74, po ku e shtëpia time? Po mirë. Ajo ja u ka dhënë metrot këtyre dhe ka mbajtur 295 metro për vete. Dhe vjerit i ka dhënë 74 metro dhe allës të burit i ka dhënë 74 metro. Po tani, Entela, vjen nusja e dytë në atë shtëpi dhe ju bën ligjin nga Nusja e pronat? dytë, jeton 10 vjet aty, ikën në Greqi, bëhemin edhe dado të shtëpisë, edhe kur vjen puna, Të merr të nxjerr jashtë. Ajo ndan prona dhe ju lë pa pjesë. Kjo është e tmerrshme. Okej. Në rregull. Ta zëmë se ajo e ka futur në ka bërë legalizim çfarë ka bërë, punë e saj. Unë kam dashur gjithmonë të drejtën time, se 30 vjet nuk më tha një ditë ikë se unë e kam blerë këtë shpi. Shpinë e kam ngritur unë, s'e ka ngritur ajo. Vërtet në pronën e tjetrit, unë po e them të vërtetën. Po më dëmshpërble ai që e blevi, që i ka vërë rruspën sot, më ka nxjerrë fëmijët jashtë Odeta, fëmijët qanin me gjithë fëmijët e vegjël, nusja me bark në goja, edhe do të dërgoj videot, do të dërgoj videot. Në atë shtëpi jeton djali jot atje? Në atë shtëpi jetonte djali tim. Në mes është vjehrra, se unë jam prapa vjehrrës, Po. dhe në ballore përpara është xhaxhaica e gurit. Po mirë, të lutem. Ajo Entela, kur ti, kur ti e more vesh që shtëpinë ta kishte marrë ajo, komunikove me këtë zonjë, me nusen e xhaxhait? Nuk na del, po nuk ka vite që s'komunikon me neve ajo Odeta. Ajo vetëm mbledh fëmijët nëpër oborr, ajo është më fal për shprehjen si shtrigë e borëbardhës. Që në fytyrë, po ta shikosh, që në fytyrë, edhe deri në shprehje. Ajo i mblidhte fëmijët si këshilli i ndrikullave dhe të dëgjonje videot edhe të dëgjonje nuk e di a mund t'i ketë vajza një stres të paparë Odeta. Një stres të paparë, ç'do, ç'doni juve me mua, juve gjeni pronën tuaj, unë s'kam punë me pronën tuaj, unë kam pronën e babait tim, juve kërkojeni, juve bëjeni kështu, asnjë nuk tha që atë e kam unë. Vetëm dhunë psikologjike fëmijëve dhe dhunë psikologjike neve këtej. Por xhaxhai i burrit, burri i saj, çfarë ju tha? Burri vdiq. A ka vdekur xhaxhai? Ai ka vdekur një vit pasi ikëm neve, ka vdekur në një ditë me vjehrrën time, edhe në një orë. Oh. Ai në Greqi, vjehrra në Shqipëri. Në një ditë dhe në një orë me vjehrrën time. Dhe kjo, dhe kjo bëri çidesh qefi. Ai nuk kishte më fuqi se e, e kuroheshe nga nga mendja. A ka pasur problem? Ai vetëm fryheshe edhe flinte dhe rrinte, kaq bënte ai. Ka pas. Dhe kjo mori tërë stafetën në dorë. Ithla di firmë këtu e ithte, ithla di firmë këtu e ithte. Edhe çupën që ka me gruan e parë sot, as në dasmë martovi djalin këtë behar nuk i vajti. E qartë, e Ja kështu ka bërë ajo Odeta. Ti ke mundur do të flasësh me atë zonjë në telefon, qoftë dhe në telefon? Me, me atë zonjë asnjëherë, asnjëherë ajo s'ka komunikuar pa zenë, pa vrarë, pa thenë, pa prerë asgjë. Asnjë gjë Odeta. Kam komunikuar vetëm me allon e burrit. Atë e kishim si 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 një motër të veçantë të vjehrrit, se një motër ishte, dhe ta kishte derën hapur. Po në mua e kishte jo si derën e nipit, po si derën e nënës. E qartë. Edhe unë e kam thënë kudo dhe e them, kam shumë respekt për çupat e saj, s'kam asgjë, edhe ata e dua shumë, as ajo s'ka fuqi, se dominon i shoqi. Dhe i shoqi me gjithë allon e burrit nuk folën me këtë kjo është shegë shega Haxhi Nuse Xhaxhaica Nuse Xhaxhai është shega Haxhi Burri është Vladimir Haxhi I, i ndjeri, se ka vdekur Vladimiri. I ndjeri, i ndjeri. Por Shega, dhe, sa fëmijë ka Shega? Shega ka dy çupa. Por të saja. Po, por dy vajzat e Shegës. I ka në Greqi, i ka në Greqi ato nuk vinin. Dhe vinin vetëm në fillim fare. Pastaj ca vitet e fundit s'vinin, edhe kur vinin nuk na flisnin, po çfarë kishin s'tregonin, s'theshin. Domethënë çdo shkëputje e kanë bërë avash avash, që dolën këto sot. Çdo shkëputje e kanë bërë avash avash. Por vetë Shega jeton aty në Korçë, te shtëpia e saj? Shega ka marrë një hyrje 40 meleon në bashkia, e ka marrë çupës së vogël dhe tash i shiti shpinë, ka marrë një hyrje tjetër, më duket, me të thënë. Ka marrë një hyrje tjetër për veten e saj. Pra ka ikur, e ka shitur atë pronë, ku ka jetuar. Jo, jo, aty s'rrinte ajo, rrinte në pallat i çupës. Jo, jo, e shiti atë. Ka goxha vjet. Tash i vitet e fundit vinte ndonjëherë. Vinte ndonjëherë rrinte aty. Se ka rrinte në Greqi kjo më shumë, e çupat. Por, të lutem. Nuk rrinte në Shqipëri. Çfarë momenti ka ndodhur, çfarë kohe ka ndodhur që djalin tënd e nxorën nga shtëpia dhe ajo e shiti shtëpinë tënde? Para dy vjetëve. Para dy viteve. Mund. Ka dy vjet djali po rri me qira Odeta. Jam zero paguaj 3400 shpi nëse pres djalin të më vi tashi. Dhe unë e di si i kam mbajtur djalin një. Kam mbrojtur djalin se e kam në proces dhe s'dua ta djeg e pres djalin mot. Ah, Sami, të më vi këtu. Po tërheq dhe djalin për ta çuar në Amerikë, për Po, me bashkim familjar, po. Shumë mirë po bën. Ashtu. Edhe kam mbrojtur gjithmonë qetësinë Odeta. Sepse ata që e kanë blerë janë nga Tirana. Blerësit janë të pafajshëm në këtë histori. Jo, jo, nuk kanë faj Odeta. Sepse edhe Jo, unë, nuk nëse kanë blej faj një e pronë, dashur. nuk kam faj se ç... Po, po janë ca gjëra të tjera do të t'i them. Do të t'i thotë Entela dhe ato ça janë të atyre. Do të të dëgjoj me vëmendje. Kjo e shiti, e, erdhën dy nga Tirana para, se, para këtyre që e kanë marrë tani. Edhe kanë takuar këte, edhe kjo ja u tregovi, këte është nipi, këte është kështu. Po e kam unë, po si e ke ti? Doli djali, këtu jam unë, kush rri këtu Ferdinandi? Për burin. Po. Kush është pronari i kësaj shtëpie? Po ka karta, s'ka karta, s'kemi. Po ti po e more, mere. Mere dhe ose vejmë bëjmë një legalizim, ose të të jep firma dhe mere, më jep mua ç'do m'japësh. Ajo i dha një shumë shumë të madhe, që mu unë e dua me euro, me kaq euro e dua, për pjesën e saj. Ata u stepën. Po pse i tha, më ndihmoj edhe djalin i thanë, pse jet në rrugë? Ata po jetojnë aty. Jo, u larguan ata, ikën. Pra, kur mësuan konfliktin, u larguan dhe nuk e Po, blenë. po, ata thanë kështu, në qoftë se neve na jepni kështu siç jemi, okej. Por gjykata çfarë vendosi? E ke humbur? Vetëm ato kam. Hiç e lam proces, ja të them unë. Tashi na doli kjo, na doli ajo, na doli kështu, na doli kështu. Edhe bën në dorëheqje, dua 4000 euro të tjera. Në qoftë se vazhdojmë që të marrësh certifikatën. Ore çfarë po thua? Ore ndue i tha shumë më vjen keq zoti avukat. Po si ti më the mua 3000 euro, tashi po më kërkon unë i bie të blej shpinë time. Një Ti i di Odeta më mirë nuk dua që ti Një ti ze se ti shikon si kanë erdhur kohrat. Një kosto që nuk e përballoj. Gjynah dhe ai ai babë pe një fëmije është që iku ai një zotri avukat goxha burrë. Po jo Odeta ja kshu ndodhin gjërat Odeta. Mua më vjen keq se unë kam pasur prind vet edhe jam prind vet. Jo. Jo der natë dhe unë prandaj kam rrojtur këto gjëra që jam djegur sot vet. Të besoj, Kush do të ditë besoj. Dinja dhe unë ta vrisnja atë shegën atje. Edhe unë dinja Odeta, po jo se kam tre fëmijë. Edhe kam erdhur këtu që t'i heq fëmijët nga ajo varfëri. Entela, Nejse. ti ke ardhur në Shqipëri, po më habit, nuk e ke takuar dot, s'ke patur guximin të takoj vetë zonjën Ish në Greqi ajo, ajo s'do komunikim me neve Odeta. Nuk ka dashur moj Odeta. Por me Vetëm me motrën e vjerit unë, me burin e motrës të vjerit. Dhe kur erdha këte, kam bërë një telefonat, ore çfarë po më bëni, po si jo më shisni shtëpinë, po më nxini djalin, kam qarë aq shumë sa më ka rënë të fikt. Edhe kam qenë vetë në shtëpi. Kur jam përmendur nuk e di. Nuk e di Odeta. As unë s'e di kur jam përmendur. Vetëm se lotët tim kanë 8 vjet nuk janë kanë rreshtur këtu. Është djersa Nuk kanë rreshtur jote. lotët tim. Është- Sa sot jam qorruar vetëm nga nga ajo nuk të shikoj ty. Nga afër nuk shikoj. E Entela, nese. zemër, Për fëmijët më vjen keq çupë e madhe më ka luftuar shumë. Çupës së madhe i bën një prokur, ajo ka ndjekur gjyqe, ka ndjekur po s'u bë asnjëherë në një gjyq ti më i merrshe vendim. I kam dhënë prokur avokatit. Ore unë nuk do të lej, sido që të jetë unë pas asaj veç ato do t'i jap edhe plus. Vetëm më mbaro punën. Tashi ti sot mua më kërkon 4000 euro, kur unë po të tregoj me sinqert, unë nuk jam nga ato që të të them edhe mos të t'i jap, se unë po të dal publikisht ty këtu po të them. Ore, moj Odeta ti më bëj punë, po sa i fundin e di unë, ose një avokat shtetëror, unë nuk kam leka tashi, vërtet, ama u e di unë pasaj kur të mbaroj punë, po jo tashi. Unë kam vajtur edhe edhe në ajo në Piranjat vajta, s'kisha dokumenta çfarë t'i jepnja, më kërkonin dokumenta. E qartë. Nuk dinja ku të dinja Odeta. Non stop rri televizori në Odeta Neni Çobani, në Odeta Neni Çobani për shpirt të nenës e të babait. Të besoj, të besoj. Më beson Odeta? Entela, unë Edhe unë thash pse mos e bëj këtë hap edhe unë. Kam qarë me atë historinë e një fëmije të asaj në Itali dje e kam dëgjuar. Po, fatkeqësisht. Që shiten fëmija me Odeta sa e zonja je. Histori të dhimbshme trajtohen edhe. Ua, po çfarë çfarë bëhet kështu me Odeta? Po ja me mori gjë me vete ai që iku asgjë s'mori. Ne, njerëzit natyra e njerëzore është pak e çuditshme. Nese, nese, E dashur Entela. Vjen, vjen një blerës i dytë. Përpara se të kalosh te blerësi i dytë, djali jot që jetonte në atë shtëpi, kur takohesh me Shegën, kishin konflikt, çfarë i thoshte ajo djalit tënd? Do dalësh nga shtëpia se do e shes? Ajo Po. Po. Shko kërkoje, shko gjeje, gjeje. Thoj sa teme ta kërkoj. Thoj ti teti ta kërkoj. Por nuk i kishte thënë djali. Hajde mere, hajde mere, ja, ja ku e ke, haj mere. E kupton një dhunë psikologjike? Fëmijët, ata janë fëmijë, për mua janë fëmijë. Dhe çfarë ndodhi me blerësin e dytë? Ashtu. Tashi vjen një blerës i dytë. Vjen një blerës i dytë, një Filip, Filip. Mbiemrin nuk ja mbaj mend. Nga Ti do m'i kërkosh prapë dhe unë do të t'i jap, se i kam nëpër karta i ka vajza. Më vjen një, zura dhe një avukat tjetër në Korçë. Ai nja 3 muaj, 6 muaj, një vit, iku dhe ai. Asgjë s'më bëri. Asgjë nuk më bëri. E qartë. Do shikoj hipotekë, do ik me pushime, do bëj kështu, iku dhe ai. Tashi kam një vit kisha zënë një avukat Ragami. Ndoshta e ke dëgjuar Ragami. Kaq shumë avokat dhe edhe si, po, siç dëgjojmë që thonë Olsi e ka emrin. Ë, që thonë ky është avukat i mirë, është i drejtë, është shumë me të thëna dhe neve. E neste. Edhe ai s'më bëri punë. Më mori një 300 nuk e di sa më mori. Që api çfarë bëri, çfarë kërkovi, ikën dhe ato. Ti akoma je në çështje gjyqësore, është e hapur çështja apo është Jo, ai ma previ. Ai ma previ. Si, çfarë të tha? Jo, ai tha që nuk mund të vazhdoj, thash nga tres. Pra, gjykata ka njohur si pronare zonjën Shega Haxhi. Po, po, ajo e ka shitur, ata s'u paraqitën asnjëherë në gjyq, se, se janë hapur gjyqe. Kur vin, vinte puna për gjyqe, se ky Ndue Pjetra bëri me vjeri në fillim. I gjori ishte i sëmurë zvarrë vinte. Kishin frikë mos i merrnin ndonjë firmë këto dhe ishte gjëja më ekstreme pastaj që neve s'merrnim dot. E qartë, e kuptoj, por çfarë ndodhi? Erdhi blerësi i dytë. Ashtu, erdhi blerësi i dytë, vjeri ishte një i sëmurë në ato kohë. Thoshte unë nuk e jap, edhe nuk e dha. Vdiq vjeri. Vjera ka vdekur më përpara, nja 3-4 vjet më përpara se vjeri. Edhe vjeri ka 3 vjet që ka vdekur. Edhe erdhi blerësi i dytë, neve s'njiheshim si pronar aty. Një Shega. Asgjëkundi, Fredi, burri tim. Asgjëkundi. Do bënim trashëgimin e, ja dhe këtu luftë dhe këtu. Dëgjoj edhe këtë tash, që të çuditesh ç'bëhet në Shqipëri. I di ti, i di më mirë se mua. Trashëgimni që nga pasuria e vjerit. Si? Do bësh trashëgimnia nga pasuria e vjerit. Po, tashi Se shtëpia jote ishte në emër të Shegës. Në emër të Shegës, atë pjesën time ka marrë Shega. Është edhe një një çështje tjetër, do ta tregoj edhe atë. Se mua tashi nga shtëpia time që ka marrë Shega janë 39.5, 39 metro e gjysmë. Dhe, dhe 30 metro që bëra shtesën, se shtesën se futi dot ajo. Shtesën e re. Po. Se ajo e kishte me, me, më, më fal, me ndërtesën e banjës, banjën e vjetër që kisha. Po, e qartë. Ashtu është skica e asaj. E qartë. Nga ana time, ashtu. Në pjesën tjetër, këto 30 metro tashi, i ka blerë një Michel Pili. Po si? Gruaja i punon në administratë aty në një zyrë afër bashkisë, se kështu bëhen. Unë i di si janë lidhur gjërat, si lidhen. Por ajo Dhe bash ajo pjesë në emër të kujt doli? Ajo 30 e ca metër. Ajo doli ka dalë në emër të Mishelit. Si doli? Misheli ja paska blerë shteti tashi. Si ja blerë shteti ti me një ndërtesë 30 vjet të ndërtuar? Dhe su ke 30 vjet mua, ajo sot e ka blerë. Sot kur u shit, ka 2 vjet që e ka blerë. Misheli. Misheli ishte në gjyq me Nduen. Edhe bëri dorëheqje dhe i tha Ndues që unë heq dorë tha se nuk është prona time tha. Jam ngatruar. Tashi që shiti Shega doli pronar. Por, ndali pak tek momenti kur djalin tënd e dëbuan nga shtëpia, çfarë ndodhi? Atë ditë kur Shega ta shiti Ja shtëpinë. çfarë ndodhi, i vunë ruspën se shiko tani. Ky Filipi ja blevi Shpresës dhe Shegës në heshtje. Ato e shitën pjesën e tyre. Tashi nga pjesa e vjehrrit neve do bëheshim, do bënim akt trashëgiminë, që të ishim tre djemtë pjesëtarë. Po. Ta tashi derisa bën shitjen na i bllokuan, se ky Filipi paska farmaci private në, në Tiranë. Ka në Jankollka Odeta. Jo, po pak rëndësi ka. Edhe një fukara vuan, jo vuan si mua. E qartë, një fukara. po mua më të vjen qaje keq. për vite, për ditë. Por djalin e kanë nxjerr përmbaruesi nga shtëpia? Apo ka Jo. dalë vetë? Ja, ja do ta them. Ka erdhur IKMT Bashki e Korçës. Bashkia ka thënë keni 5 ditë afat të hiqni rrobat. Nduja dërgovi në nga prokuroria, nuk e di çfarë kartë mori, e rrëzovi poshtë atë të bashkisë. Sepse isha me të drejtë. E falenderoj dhe në një anë zotin Ndue. Nuk them, për aq kohë sa punovi me mua. Policia bashkiake mbërriti në shtëpi dhe djalin e, e dëbuan nga shtëpia apo u bllokua? Jo, jo, nuk iku. U, u spraps bashkia. Po, dhe Me çfarë atë ndodhi më fletën pas? e, e shpum në bashki dhe e kemi shtyrë me muaj, dy vjet, një vit. Vazhduam ne me Nduen, që kur i prisha me Nduen unë, pastaj zura një avokat tjetra ju s'po më bënte asgjë. Nuk ja u prishin, mos kini frikë se nuk ja u prishin. Edhe një që kishim komshi punon hipotek, mos kini merak se ti e ke ndërtesën tënde, nuk ta prish njeri. Nëse Pastaj vjen Filipi. Blersi. I thash Filipit, Filip, këtu nuk është vetëm Shega. Jo, unë njoh vetëm Engjëllushin pjesëtar për baban e burrit, vjehrrin. Unë njoh vetëm Engjëllushin dhe Vladimirin, edhe Shpresën. Këta njeh si pjesëtar. Se certifikata në emër të këtyre kishte dalë, e qartë. Po, në emër të këtyre. Dhe kur bëm akt trashëgiminë neve, nuk po na vinte një vit të tërë akt trashëgimia. Derisa këta bën shitjen. Na i zhdukën hipotekë. Bëjmë prap një kërkesë tjetër neve, po ishte bërë shitja pastaj. Por tani Entela, përveç shtëpisë tënde që ti e ndërtove dhe nuk arrite dot të merrje Po, certifikat. kam pjesë në, në vjehrri unë. Po edhe ajo u shit pjesë e vjehrrit dhe s'mori askush nga ju? Jo, nuk është shitur pjesë e vjehrrit. E, pra, Po, se- shu, po, po, si e shitën ato dy pa firmën e tre pjesëtarëve të tjera? Se ne ishim tre pjesëtarë. Ato ishin dy, Shpresa dhe Shega. Si bën shitjen kur nuk ishte firma e vjehrrit tuaj? Po, po, u bë shitja pa firmën e tre vëllezërve. E qartë, Të se vjehrri Bledit, kishte vdekur. Të Elidonit dhe të Fredit. Se vjehrri juaj kishte vdekur, e qartë. Vjehrri kishte vdekur. Tash i këto ishi, ky thoshte që unë ma jep akt trashëgimin, më theshte. Po ti ma ke bllokuar o qeni, thash unë. Keni një vit që e keni bllokuar. Kur ta marr unë do ta jap. Ne po prisnim të na vinte. Ku e dinim ne sa vonoheshe akt trashëgimia? Iku një vit e ca. Ata i bën punët. Kur marrin vesh neve, është shitur. Pyesim Shpresën këte, Shegën, Shega thoshte, iu thoshte fëmijëve e kam lëshuar me qira. Pyesnim ata, ata thoshin e kam blerë. Kur më tregojnë mua certifikatën ata, po si e keni blerë juve thash unë pa firmën e tre pjesëtarëve të tjerë. Se këtu janë pesë pjesëtarë. E kuptoj. Si e keni blerë juve? Jo. E kemi blerë, shko kërkoj atë gjyqe. Po mua këta nuk më kanë afruar një ndërtesë dhe kunati i tha kshu, se prapë e kishin kapur kunatin, i kishin thënë, tashi si do ta lejmë që neve të ta bëjmë një Mua pa m'i dhënë vllait shpinë i tha, se kur u prish strehimi ra shpia time. Janë çarë tërë muret, futeshin minjtë brenda. Biles guzhina është në atje, ca rroba atje. Edhe në rrugën që kalonja unë në oborr i vjehrrës këta kanë bërë mur. Dhe murin e kanë bërë natën jo ditën Odeta. Kur u ngrit kunati në mëngjes gjen murin e bërë. Unë nuk hyj dot në shpinë time sot. Të dua ty. Kyçin e kam po nuk hyj dot. Aty lozin minjtë valle. E dashur Entela, e kuptova Ja kshu ka ndodhur Odeta. E kuptova qartë historinë tuaj për sa i përket pronës. Aty është korrupsioni i gjallë. Prandaj ndodhin këto gjëra në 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 njerëzit fukarenj. Ke një mesazh për zonjën Shege? Unë kam një mesazh për Shegën, kam një mesazh për Shpresën dhe një mesazh për burrin e Shpresës. Unë po i them kështu. Ë kur Unë kam qenë për ato, më deshin. Sot që unë u largova me të ikur atë vit në Amerikë, mua më morën gjithçka. Dhunë psikologjike në mua, dhunë psikologjike në burri po e po, dhunë psikologjike le materiale njëherë, financiare, po dhunë psikologjike në fëmijët. Në fëmijët. Shpresës i them kshu. E kam dashur dhe e dua. Dhe më ka erdhur keq. Pse e nxori nipin jashtë. E jam lutur si Krishti Pepi mos e nxirr Fredin jashtë. Se do të harrojnë të tre niprit. Dhe vërtet ashtu ka ndodhur. Dhe më vjen keq. Ti në mua e kishe derën e nenës. Pse sot më shkele me kembë, ti pronën aty e ke, nuk do ta marr unë. Ju gëzuan atyre 25 meleon që morën, mori Shpresa. Moj ti mos hidh firmë, ti 20 vjet nuk fole me Shprej me Shegën. Ti sot për ato 20 meleon. Po nuk është në të keqme se kanë qenë të zënë me leka, kishin byrektore tërë jetën, sot kanë çupat edhe bravo ju qoftë, që dominojnë në Korçë. E qartë. Burrit të Shpresës i them kshu. Një njeri materialist. Tërë jetën më ka thirrur çupë, edhe sot më hodhën poshtë. Kaq, asgjë tjetër. Fëmijët tim komunikojnë, se nuk i kam mësuar fëmijët të mos duan njerëzit. Fëmijët tim po. I duan njerëzit. Mirë të dashur miq, kemi ardhur në fund edhe për këtë live. Unë ju falenderoj që qëndruat me mua deri në fund të kësaj video. Nëse dhe ju keni një histori për të të denoncuar, mos hezitoni të më shkruani në numrin tim të telefonit 069 99 55 698 që ndodhet poshtë ekranit tuaj. Por mund të më dërgoni mesazhe edhe në rrjetet e mia sociale. Në Instagram dhe në Facebook me emrin Odeta Dume Mandro dhe këto janë faqet e mia zyrtare. Ndërsa këtu lart tek fotoja ime mund të klikoni dhe të abonoheni, të bëheni pjesë e kanalit tim zyrtar në YouTube ku çdo paradite jam live me këto histori njerëzore. Faleminderit që më ndoqët dhe ritakohemi nesër.